Edhe me ne lidhëm drejt për drejtën në Stavanger dhe i thoi mirëmbrëma dhe mirë se dëgjohemi Adea. Mirëmbrëma. Je për herë parë në studion Radio Lindjes, kurse vetë edhe me tush i tha pra ma heret se nuk është që Adea do me thonë është për herë të parë, sepse ka trashëgimi prej prindit të vetë baba, do me thonë babaj i Adeas ishte njeriu pra i cili kur ishte në përfundime si për Radio Lindja, për mushduk ose për mushu, a i nuk e la. Në më thonë njeri u prajë cili e mbajti këtë konë, babaj Adeas Ademi, cili e përshëndesim shumë edhe i urojmë sukses edhe falënderojmë shumë edhe se edhe njëtën kohë edhe kemi si sponsor se këtë konë a sponsoron për shembull kur duhet diçka. Mirë po, tash po folim për Adeën, në më thonë pelojmë babin atje, rahat se orë të dëgju emisionin. Duhet të mas pori të regojmë për Adeën sepse është një kangtare që ka filluar karierën e sajna dhe me siguri se do të ashtini edhe të dëgjoni në vitet e arshme shumë me spotet të ndryshme me duetet të ndryshme ku ma vonë do të imitojmë në disa pjesë të shkurta këtu që kemi Adeën. Po Adea na trego je studente në administratë dhe në ekonomi i ki dy puna edhe po merresh me muzikë. Punoj në një dyqan që e Farming Kitchen në Norvegji, dhe punoj edhe një fabrik bukës që është Guman Bakeri, dhe studioj ekonominë edhe administrasion në BEI në Stavanger. Përshëndetje Adea nga ona ime, sepse tash neve gjithë to që pra shikojnë mund të na shohin edhe pse Alushi her pas herë nga ona tjetër pra shton do një pyetje për ti. Si studente që jeni dhe studioni tani në cilin vit, do të thonë edhe jeni aty në Stavanger po dikun tjetër? Në Stavanger jam, edhe jam në vit fundit. Do të thonë jeni në përfundim si për? Po, është viti i tretë në bachelor. Okej, okay, do të vazhdoni në master apo do të bëni një pauzë ndoshta një herë ta shikoni sepse ja i kanë qenë edhe në marrëdhënie pune, punon edhe si bukpjekëse po them në furrë apo atë në atë fabrikën e furrës, e pjekës së bukës, po ashtu edhe kjo me pajisje kuzhinës sa e diun këto dyqanet kitchen mirën. Po, një herë po mendoj me bën një pauzë të me kështu që po shkon në karriera. Ashtu. I bodo këngë do nështë edhe me kënu në dasma. Ka zona qyshu u motivove, ku e more do me thonë inspirimin që me njësë muzikën për shama dhe me këndu, kusht ka inspiru? Po, mami më këndon, gjithë më ka këndu dhe talentin e kom trashëgimi prej saj dhe qërë pandemija dhe izolum krej, thash për qelin Instagram tjetër me qitë kovera. Edhe janë isa të qitë kovera, shtu të ju përqy shumë publikut. Edhe ka vera vendosa me marë kontakt me do producenta edhe tekst shrus. Edhe i kina bo do kon që dalin edhe pak. Që për dëgjojmë një këtu një pjesë të me thonë që me plesë e me asi kjo është një frymëzim me të vërtet i marë. Mirë po ma vonë do të imitoj me disa tjere. Po mirë, pandemia faktikisht shumë njerëz i ka inspiru për me njësë shumë diçka të re. E kanë gjithë vetë vetën, talentin që të nashtar se kanë ditë, se s'kanë posë kohë, si do mos kër i ki dy puna edhe i studente, normal që s'ki kohë me mëndu për ato, po që Adea për shumë dhe ka vendosë dhe ka fillu, se nuk është edhe letë më bo kangtor, për shumë se kime dojlë para skenës, para publikut, zoni, tekste, gjitha ato. Po mirë, tash kime ndu me vazhdu karierën në muzika. Dhe shumën që është po kongë që po dalin, api për që më publiku, dhe me vazhdu. Adea, ti e cek edhe se do të nëshë ndoshta në dasma. Ke menu me këtu në dasma tona këtu shqiptare në Norvegji, apo edhe në Kosovë? Putëm në frasin. Okej, po shak se tani na jemi në përfundim e sipër gjeneratës dytë, të kanë zonë më rritë, më martu, po i bojnë dasma të dhe këtu, ndoshta të tipet mundësia me qenë pjesë e dasmave shqiptare këtu në Norvegji. O, me gjithë që. Gjandri muzikës cilën për e preferon dhe për e këndonë, ndoshtë edhe në fabrikat i të furës e ndimon, salat e mdoja ndimon shumë, ashtë populore, kongë populore, ke apo edhe nga zbavice këtu se kongë ma moderne?
Po, model në aktu se kom qef shumë indegju, a mu vetë kështu me këndu kom qef popullore. E por, me të vërtet, është se popullore ka dalë dole veç edhe po, po zbet, që është përshirë tash, se shumë jë mbo këta me, me këto ritma tjera, në, sidomos në trojë tona shqiptare atje, veç po, po, pe zbehen ka pak, po është mirë, për shembull që kena Adea, kena plot njerëz që e mojnë hala, për shembull ato, e këtë kohën që mos mush duk, ose ato e në histori, do me thonë, këto kongë popullore nuk është vetëm kongë, po është histori, do me thonë, është një histori që është këndu dhe është mbetë si kongë, do me thonë, nuk kanë mujtë me shkujtë në atë kohë, po shumë, shumë kongë, sidomos ato me Delia, jon historia, do me thonë, du të adini se ato nuk jon kong, që jon këndu, jon historia. E mirë, Adea tash ne dim, të kemi po, ki bëhe edhe një cover për, me Elitën 5, a? Po, kongën më falë. Më falë, Elita 5, do me thonë, është një ndër grupet, rock grupet më të mira shqiptare që egzistojnë në trojet shqiptare, dhe me bëhe cover për Elitën 5 nuk është pak. Po, më të mbaja. E mirë, a ki pas, a i kanë dëgju ata Arifi, a i virusi, që që kanë emrin ata producentët? Në altjat vetë Arifi, a është Elita 5. A i kanë dëgju? Nuk e di. Nuk e di, na? Me që kom qitë në Instagram, jam kom po tak, po nuk e di. Bravo. Do ta kemi, do ta pysim na ata, se kemi edhe shokë, edhe kolegë, do t'i pysim se a i ka përqyt. Ta dëgjujem veç pak në sekvencat shkurta. Nëse fjallës kanë kuptim, më mirë është heshtja. Nëse doti është tirmen, njësoj është dhe bus qeshja. Ja, pra, kjo është Adea që dëgjoni, nuk është Elita 5, e kështu që e interpreton këngën Elitës 5, më falë, me të vërtet shumë zëri bukur, me të shkjo, kjo është, dhe me thonë, thonë norvegjest dete, komër të lëshe në mume. Kjo ka me ndonë të qëka. Ne, sonë të lësh, do të promotojmë Adeën shumë bukur, gjithashtu, dhe sa unë e po ledzëj këtu, po shkruhet se Adea ka dhe një vlonë, që është kogja aktiv, edhe mjaft atraktiv në kërcim. Kështu që Adea ndoshta nuk do të jetë vetë në qoftë se do të bëhet një darsëm, kështu që ta ketë vëllar me veti, do të merë pjesë me valzimin e ti artistik. Wow, bravo. E, po, këto ato do të me bërë intervjiz veç me ato tash. E, po, se kuaj... ne do zbulojmë gjithë shka dhe për Adea sonte, po, pyqa për Adea nga ona ime, Adea, sa kemi shqiptarë në Stavanger, a shoqërohesh, ke shoqe, shoqe, ku mblidheni, arktoheni, këndoni këngë shqip bashk, edhe a mendoni që në realitet do t'ja dilni me ndoni këngë në grup këtu në Norvegji, jashtë koverave që t'jetë një këngë e jytja, me ndoni një për shembull tekst shkrues nga Kosova, apo edhe vetë edhe nga Shqipëria po ashtu, edhe nga Maqedonia. Stavanger ka shqiptar, ka shumë shqiptar, edhe shoqe shqiptare kam plot, edhe shok, po jena një grup i vogën me një 5-6 qika, që gjithë përrinë a bashkë, gjithë polën bashkë, kënojnë a bashkë, e bëna si dasën në kërë, në shpe, shumë kena qëtë me një ku kong vjetra, kong popullore, shqipë ma shumë në dhe gjojna. Dhe për kong, kong i kom tre kong që i kumë bo të mijatë, e i kom po dhe potpërrija kështu të këndume, po edhe treja kom të që do dalin ka fundin e në tore, fitin e vetorit. Kështë Adea, kur kënojnë shqiptarët, si do mos vajza shqiptarë, i ka hije dhe ta kënë defin, ato kanë këtë dasma me def. A të shkojnë për dorë ato? Deri dikon po, me shë mësu e dhe pak. E pa tërë mësoj shoqët e tu atë në grupë, kështë që ato për cilin me def, ti i knonë në ato kongë në potpuri që i ke, kështë që edhe i lodhë dhe ka durët mirë dhe kështë delni, delni një program i mirë. Një herë për jena mbledhë këtu në shpime qikat, dhe e ka mom i defin. A, bravo, dhe sa mirë. Dhe të e krejtë të këtyve të knu. Kja ka si gjithashtu Adea ti e thaj se ne kemi qenë gjithë në byllën, po dikush ka reziku, ka shku pak në Kosova, po dikon ju keni pas mundësin të ashtë vejre, si një kondë është në Kosova gjë dhe në tregoj diqka rrëth për jetimeve gjatë kësaj byllët që kemi qenë edhe për herë pak shku në pas 2 viteve në Kosovë me ndingja gjë, si kalove për shemot? To mos më shku në Kosovë ma shumë se unë e gjithë kur shkaj në Kosovë, shkaj 2-3 hanë vetë. Edhe rri 5 javë, 6 javë, kom qef me nejtë shumë.
edhe mos më shku në Kosovë për 2 vjet, më ka duk të merë. Kur jam shku mas 2 vjet dhe gjithësh së mu kthejke hiq Norvegji. A kishë ndryshu diqka Kosova, në të mirë, po thëmë, mos nga trego të onë të negative, po tregom diqka në tonën e mirë, në tonën pozitive, që po të ka shtyti mos me okthimo në rëgji me ardhë. Kosova zbukurot për shdo vjetë, po është dhe të atmosfera, njerëzit janë fantastik. A një dhe një diaspora kur shkojmë atje dhe ma shumë e zbukurojmë, se e bojmë, nuk e lojmë me fletë Kosova në alitet. Po, Adeja, të regona pak me si që ishe në Kosovë, dhe me thonat në këtë verën e këti vitit, njëtën ko atje punove, dhe me thonë edhe realizimin e kongve, apo jo? Disa inqizime, disa që kemi po, e kemi po edhe intervistat që i ke bë, të regona pak me kom punove, për shembol, me qëfar producenta, artista, edhe kështu me radhë. Verës kur jam kong, veç kom pun me ta për me bo një plan, sa kong e kështu. E tash në fillim të torit jam kong 3 javë për me shku në studio, me inqizu edhe me gjiru. Kong t'i kom të Kosova Show, të shpëtim disku, edhe i kom në Red Media, të bërim krasnici. Do me thonë ato e një qizu, jënë pregatit edhe si premier, neve s'na takon, normal se jemi të vogël me bo premierën këtu, mirë po për Norvegjie bojna na premierën, normal, deri sa në fund nëntorit që ta se po lidhët ashtë 28 nëntorit edhe ka pregatit shumë bukur, në kohët bukur, do me thonë në datë interesant, edhe me siguri se ne javën tjetër, jo po java që vjenë, para 28 nëntorit, po thojmë 25 nëntor, mundi me bo një premiera, mundi. Po, si bje 27, alu. 27, po, 27. Po, që po. Bravo. E, po, kjo është knasit, dhe me thonë, kur një vojtë prej Norvegjis, 3.500 km prej Kosovës, masë është e Kosovës, edhe motivohet, edhe inspirohet me këndu. Alu, është ne nuk e pytëm cilin vendan është Kosovë, se Kosovë atash ka shumë qytetet bukra, nështë atash nga tregon edhe qytetin. Adeja, nga cili qytet vjen i Kosovës? Jam nga Duga Gjini Bukur, nga Feja. Duga Gjini, gjithmonë. Po pra, Feje, Lulje, Duga Gjinit. Tash, ne nuk e prekim kërkan, sepse gjithë Kosova është e bukur. Por, ja që pjesa e hanës Fejes, gjithmonë i kem pas këngëtartë, ma me famë. Matë gjithmonë i ke pasë në skenë në kohat të ndryshme dhe kontributi të tjere ka qeni i padalum po apratë dhe ne nuk bojmë dalime të këngëtarët, gjithë janë tonë, gjithë janë shqiptarë, por ja që tash të do të ishtohet të skenës muzikale edhe një këngëtare nga Norvegjia pra Adeja vetë me këngë të ndryshme popullore të cilat i pëlqejnë shumë, do shta do tjetë pjesë aktive dasmave, edhe në realitet dasmave, po se po do shta tem organizimeve, festave sigurisë. Normal, turneve të ndryshme me këngëtarë tjerë. Po mirë, tregona pak Adeja tekstet, për shembull, a vetë i shkruan, a e ki dikon tjetër që shkruan? Jo, tekstet mi kanë shkru, për shembull, dy tekste mi kanë shkru Kreshnika Viu, që është në Periza. Edhe shkru me për tjera. Adeja, kishe pas dëshirë për shema me kënu me këto artistat e mëj që i kemi në Kosovë? Me të qefë. Me cilin për shema, ose cilin? Unë e kom shumë qefë Albina Kelmendi dhe Ildemë. Po. Ata Remzijen, po të gjithë janë të mirë. Edhe Albina është të redu, me thonë edhe e ka dojrë, e ka bu një zhongë shumë interesant bukur me zërt bukur. Bravo, bravo. Po mirë, Adeja kështu, me punu me muzikë nuk o letë, dhe me thonë është muzika, është teksti, aranjëmange, është prodhimi i kësaj, gjithë apra për me bo që ato 3 minuta e gjysës e 4, mirë po du të me punu shumë mujë. Qa do në me bo, përshama nëse fillon karjera me shku në mënyrë pozitive dhe më së me pasti ko mi kry studimet? A dhe me boni pa usë pak aty, se për puna për di që e lenë me një herëve që soj përket studimeve? Po studime, i kom vetëm edhe gjys vite, shtu që bërshe që muj me kry. Po që jo, muj edhe me boni pa usë pak, edhe me kry pjesa, kështu, shkuta.
Adea, derisa jemi tek pyetja e këngëve dhe muzikës dhe talentit tuaj, a ke kënduar apo a ke marrë pjesë në ndonjë këngë në gjuhën gjuhtuaja, së Norvegji, ndonjë event kulturor që ka organizuar veç se ti këtu apo në ambientet e shkollës sa gjë ku jeni? Apo jo, çto se janë kanë shumë njerëz mbyllë te marsho. Po. Nuk kanë kuptu fort, një herë në tjetën klasë, jam hypë në skemë për me këllin një po, po... A qove në në funa jo? Jo, se qa shumë emocione, e... U ndike marrë tuta edhe e harrova tekstin. Dhe që jam dorë për skede. Po, nuk ashtë kjo, në realitet, edhe pse ti e marru ndoshta për publiku, nuk a qenë ajo sepse gjithmonë të shoqërohen me aplauz. Shuplakat nuk mungojnë, domethënë këto raste, sepse është mëse logjikshme, ke qenë re. Po, ku kthej më pak të mosha më e hershme, a e morë me do një aktivitet tjetër, një hobi tjetër, jashtë muzikës? Po, gjithë kom lujtë handball dhe futboll. E, bravo. A keni korë sukses nështë amat ekipin e juve, aty në handball apo edhe në futboll? Sukses po, mirë, amo qëtash edhe ma mirë janë në ekipet. Okej. Okay. Stavangeri është i fort në sport, po, starojmë, e është edhe futboll, aty kemi edhe shqiptar që lujnë në ekipin atje. Edhe is okej, ne kanë shumë të fort Euler, Stavangeri, në ata jënë, se kanë edhe pare shumë këta. Në aty kështu që më thimë, ma fel atje, Stavangeri është një ndër komunat ma të posën në Norvegji. Unë kam menu që të rëndhoj me alur, se aja është shumë e vallë, ko e pjesën verjore, ko... Në qeshme kure qoj nuk kanë ujë, naftë del. Okej. Ashtu të kanë këta. A do të thonë nafta. Për atë dhe baba i Ades pas ka shku pra në Stavanger aty ku ka parë. E, u met aty, ha. Edhe ka met. Edhe ka motra aty në lindjen. Bravo. E, bravo. Bravo. Adea, më të vërtet shumë mirë që gjete kohë sonte me neve këtu të bashkëbisedojmë. Puna jonë është me të promotu sa më mirë që të njoftohen edhe shqiptarët në Norvegji këtu, më siç ka evente ndryshme në Norvegji këtu që organizojnë shqiptarët, sidomos jemi në muajin e flamurit kombëtar. Festave kombëtare ku anën bën Norvegjisë pra festojnë në mënyra të ndryshme. Kapisim atë në Rusha, ka të një organizim atë gjatë atë këtë festin se të nëntorit. Po, ka pas me konë një feste madhe për nëse shtatë nëntorin, po e ka në nëllu, se kom pas me këndu edhe. Po, atër mund shkosht e kushit e ju ati që i kene të organizojnë. Në Rogaland besoj që i ka organizime. Arendolli, në atë vendet tjera. Po, ka. Gjithë ka pas. Po ta është pandemija, kështër nuk janë konë, shumë. Kuptohet, po. Që... Po nëse të vjen një fest, për shembull në një ftes, më falë, jo fest, po një ftes, hajde po thojmë, ta është po afrohet veç 28 në torin, ashtë është pak vonë, po afrohemi 17 shkurtit, për shembull 20-22, për festën e Kosovës. Dhe a je gatshme? A do me shku në Kosovë atje me kënu? Jo, besoj se s'to. Që ato që le ta din organizatorët, pra, që e kemi këngëtarën këtu, më bu gati për festën, për shembull, e 17 shkurtit, atëherë keni Adeën këtu me na zbukuru edhe po, pra, s'kemi për, edhe mbrëmjen. Sa i përket organizimeve këtu në Oslo Alush, vetëm se kemi marrë informata se do të gjetë një organizim pak më madhështor, kemi organizimin që e cekëm më herët në Shi, do të jetë edhe organizimi i rrallë që do të bëhet në Oslo, atëherë do të besoj që organizatori sonte do të jetë dëgjues i yni dhe do të dëgjojnë këtë intervistë që po zhvillojmë na me Adeën, të jetë pjesë edhe këtij organizimi, mos presim deri më 17 shkurt, se atë në 17 shkurt vetëm se do të ikonon këngët edhe më të tjera, për zgjedhura që do të jenë të përshtatura për festën e pavarësisë së Kosovës. Tani jemi në Prag në vigjilë të mëtë festës së flamurit kombëtar, kështu që e di që Adea ka përgatitur këngët flamurit. Do një po. Hajde të regona cilin këngëtar ose këngëtare me të fushit pyti pak ma heret për inspirimin, po cilin e preferon mas shumë ti edhe dëgjor mas shumë ti në troje tona shqiptare? Për këngëtar? Po. Pëlqen... Shtu të gjithë pëlqen mas shumë ti, Remzi Osmari me në gjotën. Edhe ata kemi pas mësafir, jonë me të vërtet të mirë, jonë ja din vlerën e kongës, edhe ata i këndojnë edhe këngë të mirë, bravo. E po mira dhe, këto sene për shamë ka dalë veç kjo është të në fillimi, dhe pastaj me siguri se tashtë masi ki tri kongë, ka dalë dhe po punon për kongë tjera që me formulu një album, ha?
Alush, ne nuk do t'i shkyqe me vlaut artë, i dhe më thonë që përna shkru në këtu, se po thotë mbështetjen më të madhe Adeja ka nga unë. Kështu që Adeja, ne nuk e mbyllim programin, pa e përshëndet vlaun tanë, dhe sa ti thajë ma heret e ke prej nanës, po ja që po del tani që dhe vlaun e ki mbështetjen krajnë e djathë në alitet në të aspektin e përgaditjes edhe kongë edhe këndimit të uaj edhe prezentimit me gjitha ato që i ketë. Ta sa kongë i ki në YouTube për shemot? Po mos harro, përshëndet e vllau njerë. Përshëndet të gjithë familje, edhe vllau. Qashtu? Te i thonë dy vllazën janë bineqa, ta dhe. Okej. Okay. Po njani është në purë, dhe së mund. Okej. Okay. Ani përshëndet i dytë atërë. Vë, asë nuk kom në halja në YouTube. Po, okej, okay. Vetëm kovera, ta? Po, jo, asë koverat, jo, po, që janë pak. U menova që për YouTube a lushe lëshe kongën ma herë. Jo, këtojnë okay. Koverat që i ka bu, përshamët okay. Elitës 5, Fifit, e kështu me rol, ku do të dëgjojnë pak, ka pak mandena. Po, unë do isha me thonë, masi me tushe përmendi vlonë, ne do të apojnë një intervjis me ato, mirë po, intervjisa me ato shkonë, a i ka me lujtë. Na kira me shumë muzikën, a i ka me lujtë. Po, bra. Qëfar valzimi bon, se haru me pyt, përshamët, a është break dance, a është hip hop, apo është qip? Shqip, familjen e Adem Shabanaj nuk ka aluzhane të uja. Se ani pse e thojmë, arkëthuse është globale. Po normal, veç e pyta. Po e jona popullore, po shqipet. Adeja prej fillimit nga të regoj se është e përkushtuar për këngën kombëtare, pra këngën popullore tonë shqipe. Edhe pse tha Elushti, po zbet, po nuk ka më zbet, dhe sa kemi Adeja, ne edhe kemi kurish. Persona që në realitet po dëshmohen edhe po kontribuojnë këtë drejtim që mos lihen anësh këngë burimore shqipe. A thot babi nëri në Nalu Bresë na tranove? Kor. Kur se thot ato Ademi, normal. Se ka baba që thojnë, thot mi, thot na tranove, Nalu. Edhe normal që a upë shvesat, mandena, për me bu këngë tonë. Nuk bona kështu. Pe dhe familja, gjithë më thonë, veç vazhdo, veç këna, hiq më su ndalë. A kënon aj? Më starojmë 16 vjetë, a kënon babi? E, për qift e li kënon. Për ato e di, për qëta është kështu... Për qëta është Bravo, bravo, bravo. E për shumë mirë, me të vërtet knasi me dëgjua Adejën edhe zërin, edhe sidomos këto kovera që ka bukë tu, që e përqojmë një është shpejt e shpejt tu, ta gjëmë në disa... Alushu, me rej që ma mirë Adejat në knonë, shlepesh pak zonin... Po dukesh pak mi a që të të fifit edhe ma ndenë normal, që ka me në knonë du live tu, o, oh, ato nuk kryt e misioni... Vetëm pak, Adeja për cilë Big Brother, sepse Fipin e disa vipa këngëtari ki atin Big Brother, po e për cilë? Po, oh, për cilë e ka pak. E, mirë. Ta është kanë zonë me mërzita, Alusha, ato atje, se i kanë bërë gati një muje tepër, edhe kanë zonë me lu menë që atje. Po normal. Po hipim të avodinë. Nuk është ajo në skenë edhe para kamerës, ato je para njerëzve. Ta të gjojmë pak këngën një nullë dashnije nga Fifi, por e ekzekutuar dhe me thonë nga Adeja Shabanaj. Ashtë e që pa mora brashtë asgjë, më falë ty të dash, atë shumë që të kom dasht, më fes ka gjë. Të pahtën shkrujt atë sa këng, e kjo peshërën më dhem, pra ndaj koptova. Atë që më ka dremë të humë pasoja me ndoja. Që që arë zonë e mirë, përshamë, kjo është, do me thonë, e incizune me telefon, jo në studio. Ta shpërëmdoj ato këngë të në studio që në të incizune, kur i dëgjojmë mërëna dy jave, kur vinë, përshamë, si premier, që akë nëtësia. Kjo është incizume në telefon, edhe në dhomë. Edhe në dhomë, e, për që ato dashtë, me thonë. Edhe këto e ke dërgu, do me thonë, të Fifi, edhe dina jo që e ki bo... Po, e ka po, bravo, bravo. Qa jo është mirë, përshamu që me ditat vlerën edhe këngëtarë që ka njerës përshamu që ju dëgjojnë edhe të njëtën kohë, do me thonë, inspironë, se kjo është inspirim për Adejën përshamu që e ka dëgju këto. E po mirë, Adeja, kjo tash jemi njoftu, pedim që kemi një këngëtare në një rrugë të gjatë e të sukseshme në Norvegji këtu, e jona është me shfrytzu dhe me thonë, kur kemi evente, kur kemi mramit ndryshme, pa më parasysh qka edhe të njëtë në kohë me mbështet. Ajo është mbështetja, e jonë është përshamu me përcela den edhe me ajep një loj komplimenti, kështu që ajo me inspiru ma shumë, edhe me prëdhu ma shumë muzikë që mos më nalë, se ajo është kranësi. Adeja, ti ishe edhe një intervjist në gazetën në Norvegji, në Stavanger Aftenblad, që është dirët?
Jo, jam kanë të kjo në lgore, të jeshtë albumin është. E po me dhe ato dhe me thonë, e ku e murën vesh ata për shumë që Adeja ka fillu me këndu? Së më kanë kontaktu në Instagram, dhe këtu në lgore është pak i vogël e një fëm i krejtë, sa dhe që këmë një tempo, dhe më kanë kalzu që dikush aty të puna e ka ditë për mu që këndojë kështu, dhe më ka follow në Instagram, e nga aty. E ajo është mirë për shembull kur sidomos tash po thojmë kur norvegjezi e bën një intervistë që Adeja po kënon shqip jo norvegjisht, ajo është diçka interesante për shembull, ajo është edhe më inspirimi dhe më i madh i asaj. E po mirë, na po ofrum ka dalë edhe fundit për intervistën me Adeja, mirë po para se më përfundu na dojna me dëgju Adejen vet zgjedhë këngën një anë minutë me na këndu kështu drejt për drejt. Nëse bën. Akine na i dëshirë. Dëshira, fëntona, që është të rikaj emisioni televizionë Prishtinës, fëntonë dëshira, që? Fëntonë dëshira. Jo, mund të ndërkani. Mund të shkur të fejzës me maknu, për shamë, dhe une me njerë gjërë zona, kretë. Mora fjalla? Mora fjallë. Ajo është, do me thonë, kanga për mu ma e mirë në botë. Okej. Mora fjallë. Mora fjale, mora vargun, mora qarkun, me i turkan. Me i turkan bash legendari ti këndoj madem jashari ti këndoj. Tash sa vjet se shqepre kazin dhe qakun, tash sa vjet. Tash sa vjet se shedere mitën, tash sa vjet dhe mitëro vitën, tash sa vjet. Qo adem, qo po thojnë zoshte valit dhe bilbila, qo adem, po thojnë lullet randa fila, qo adem. Po thënë kënge të ndëtrima, qo adem, qo hushpejt, qo hushpejt, mos rrit e varit, të të nani lopja, qo se mjaft, ta fladit i bolin toka, qo se ty, të kërkone të në Kosova, ty adem. Bravo, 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 bravo. Që u qënë kome të ushi se kjo... e kibo profesionale. Dhe më thonë, kjo është diçka edhe të aman për festën, që tash kjo konga nga kibo kështu na e festu, janë njësën festës. Po pra, kjo mund temi se zyrtarisht sonte në, se thash nëntori është i kuq, nëntori është i festave tona këmptare, kombëtare, gjithashtu festa e flamur, ditlindja e legendarit ton që ja përkushtoj tani edhe vargjet vet Adeja, generalit ton të ushtris, pra njerit të pavdekur që di se si mund të përshkruhet, pra Adem Jashari. Falënderit shumë Adeja për këto vargje që sonte në i realizove këto në valët e radiolinjës, edhe mirë po thot Alushi, ne vetëm se zyrtarisht e hapëm sonte edhe në fillim të programit festën e 28 nëntorit, ditës flamurit, pra dhe ditëlinjës e legendarit ton Adem Jashari. Ne, po ashtu, derisa kishim të bëjmë sot me gjinin femërore, duke pas Klodin maherët, duke tani dhe juve, Adeja, besoj që sonte kemë bëjmë një program të kompletum, edhe për fest, edhe për të i motivu të rinjë e të reja tona të vazhdojnë aty ku jeni ju sot, apo edhe ku është Klodi, sepse gjithçka po lidhet me aktrim, gjithçka po lidhet me realizim të ëndrave, pasioneve të juaja për të ardhmen, të mirë të shqiptarve, po ashtu edhe në atë aspektin ndërkombëtar që ne si shqiptarë të njihemi kudo që jemi, si një popull me vlera të larta dhe një kombi i lashtë. Faleminderit shumë. Tu ka vënë kësaj ansambl për 28 nëntor.
Bravo, bravo, bravo. Zoni, fenomenal. Ne mendes po presim për ato dy javë të ardhme kur dalin ato këngë të emitojmë këtu, edhe të njëjtën ku e morëm drejtën prej teje, edhe se na nol YouTube dhe Facebook, kështu që kur e morëm drejtën me emituar ato do të emitojmë, do të jenë në programin ton të muzikës, në vitrinën ton të muzikës këtu, më një herë të klasifikuar aty ku do të emitojmë shumë herë, shumë herë. Adeja, ne të falenderojmë shumë që ishe sonte me ne, të urojmë suksese. Neve na ki mas këtë kohën me të mbështet edhe çka duhet, nevojë, çka mundet të kapaciteti radios për shkakun me qenë aty gjithmonë për Adeën, edhe që sa më shumë këngë me bë, sa më shumë produksion me pas, edhe sidomos edhe që vjen për Norvegjisë, okay. Ajo është plus i madh. Kështu që ne të urojmë suksese, të fala këtë familjes, edhe binaçve, edhe mamit, edhe babit, edhe vetëm përpara. Faleminderit shumë, ju përshëndes. Faleminderit shumë gjithashtu nga ana ime edhe për emocionet që na sjellën fund. Kështu që të urojmë suksese dhe vazhdoni, sepse kjo rrugë juaj e këngëtimit besoj që nuk do të ketë, nuk do të psoj dikun. Do të keni një rrugëtim të mirë, pozitiv dhe do t'ja dilni mban dhe besoj që do t'ja këtoni gjitha ata me këto këngë të bukra të juajat. Faleminderit shumë. Faleminderit. Suksese. Faleminderit. Shpirti ndjenja pasioni ka vetëm një emër, Radio Rini.